Varet në cilin periudhë udhë flasmi, gruja ka qenë vendimorse edhe sot është vendimorse në proceset e caktuara, ju në nashtëvonë, ju nashtë në nivelin e caktum, po në nivele nashtë pak ma tolta, sepse sot na dim që edhe ligji për i kufizon dhe gjona si që kanë kuhutën 30% nuk e kanë barabar me neve. Dikur nuk ka pas një listë të tjilë. Po, kështë që i rulli i gruas në vendimorje është prezent në shëqrinë shqiptare, kemi gratë fuqishme në politikë, kemi gratë fuqishme në arsim, në kulturë, e kështë më rovë. Sa i përket figurave që kisha me vequ që kanë morë pjesë në vendimarje pas periudhës e përfundimit të luftës e dytë botërore, e këndej dherë me fillimin e luftës fundit në vitin 1997, 98, 99, është zonja Edita Tahiri, e cila ka morë pjesë në politikë dhe në vendimarje të procesëve të ndryshme, përveç e saj është edhe zonja Edi Shukriu, e cila ka dhënë një kontribut edhe në arsim, edhe në arsimin universitar, po edhe në politikën e asoj kohë, të cilat ishin bashkë me luset e lidhjes demokratike të Kosovës, partisë vetme në atë ku e cila u formu në vitin 1989, e kështu më rob. Dhe më thonë, Rulli ka qenë gjithë herë prezent i gruas në politikë, në kulturë, në arsim, në sport, por herë pas herë ndoshta dhe i zbet, si qysh edhe sot nuk është ndoshta në venin e meritum të cilin e meritanë.